Kosovës. Tani më është një marrëveshje të cilë është marrëveshje në kodet e marrëveshjes së ushtarakut teknik ushtarakut të komandues, ku është bërë edhe largimi forcave serbe nga territori i Kosovës, ku më pas taj në 2012 patëm një marrëveshje për patrullim të përbashkët të forcave ushtarake me komponentën e KFOR-it në Rovlinë e Kosovës, ku këto patrullime kryesisht të shërbejnë barvajtës e procesit dhe komunikimit mes të dy forcave ndërkombëtare, pa të njohura, që është pala serbe që ka ushtrinë e saj dhe në Kosovë është komponenta e NATO-s KFOR. Patrullimet të tilla kemi pasur dhe kemi parë edhe viteve të kaluara, respektivisht në pjesën jugore të Republikës Kosovës, pra në pjesën e cila kufizon me komunat Gjilanit, Kamenicës, komunën e Podujevës, pra një pres kufitari që dhe është mbi 340 km. Këto patrullime kryesisht bëhen për të komunikuar dhe për të shkëmbyer informacione, por një kosisht edhe për të bërë atë për të cënë është i angazhuar KFOR-i me një marrëveshje të fshehur në mes ushtrisë serbe dhe komandës së KFOR-it, pra në kështë nga 2014, një pjesë shumë e madhe e kontrollimit kufitar për të cënë ishte obligative KFOR-i të mbaj, e a ka dërzuar në marrën, apo e ka marrë në shfrytëzim një komponent të saj të ushtrisë serbe në shfrytëzim të saj. Pra, po të thjesht më tutje, është paguar ushtria serbisë nga KFOR-i, respektivisht nga NATO-ja, për të kontrolluar brezin kufitar në mungesë të komponentës ushtarake të KFOR-i apo personelit të saj në brezin kufitar. Po çfarë garancie ka kjo, Drizan, duke parë të çfarë ndodhi në Banjsk? Pikrisht nga 2014 deri në 2023, ku patëm edhe incidentin e parë, ku është parë dhe është dëshmuar nga ana mekanizmit vendor të Kosovës, futja një arsenalit kaq të madh në luftën terrorist në Banjsk, e ka dëshmuar dhe ka kuptuar KFOR-i që marrëveshja e tyre, kjo marrëveshje e cila fakt nuk është për opinionin publik, por as për institucionet e Republikës së Kosovës, është dëshmuar si ka gabuar në mundësinë e bashkëpunimit dhe bashkërendimit, ku si rezultat në muajin tetor të 2023-s patëm një takim në mes komandantit të KFOR-it dhe udhëhecësve të ushtrisë serbisë në kampin e tyre italian në komunën e Pejës, pra ku patëm hyrje të forcave përmes hapësirës ajrore të forcave udhëhecëse serbe, patëm një takim për të diskutuar se si ka ndodhur gjithë ngjarja më 24 shtator të 2023-s, se si është mundur të futet kjo arsenal kaq i madh i tyre pa u diktuar dhe pa u vretur nga pjesa e ushtrisë serbisë, ku aja kishte dhënë garancë se do ta ruaj kufirin ashtu siç e ka në mandatin e saj KFOR, sepse dihet se ushtria serbisë dhe është pjesë përbërëse e programe për pasnim të përpash në kuadrë të NATO-s, dhe kjo e ka mundësua aso që të prafrohet, ki mundësoj që ta shfryzoj momentumit që strukturët dhe taktura të ndërhyrë dhe të mëndësojnë që të kemi një situatë që kemi patrë në shtatorë në sëmën terrorist. E kuptoj, si është e mundur. Vetë Jim O'Brien tha se Aleksandr Vulin dhe dorëheqen sepse ishte i përfshirë në sulmin e Banjskës, por nuk kemi parë nga autoritetet e Kosovës as të bëjnë hetime, as të ngrejnë akuza për Aleksandr Vulin. Qështë është e për këtë aspektet ishtë drejtorit të BIA-s, ku është dhënë edhe në opinionin publik që ishte po në ditën kritike, ishte në brezën kufitar në mes Serbisë dhe Kosovës, pra ku ka ndodhur sulmi terrorist, është diktuar nga strukturat inteligjente partnere mike të Republikës së Kosovës, pra ku themi partnerët mike, jemi duke i referuar informacionet që vjen nga strukturat ndërkombëtare të amerikanëve dhe britanëve të kanë diktuar në vizën e drejtorit të BIA-s në brezin kufitar, duke ja mundësuar më pas taj gjithë atë nxënës që kemi parë tërheqjen e tyre, suportimin nga ana e ushtrisë së Serbisë dhe elementeve të caktuara. Pse institucionet e Kosovës nuk kanë mund edhe nuk po ndërmon ndonjë veprim konkret në drejtim të tij, kjo është rezultati i ndryshimeve eventuale politike dhe presion që është duke ndodhur në drejtim të institucionet e Kosovës, se ne ende për rastin e Banjskës nuk kemi ndonjë raport përfundimtar. Pra, ende është mbetur në pjesën e analizimit mbledhës së fakteve dhe dëshmive të caktuara.